Do mjerni në një shpjegim, apo? Le ta kemi surprizë dhe le të ftojmë Flor Gjinin, që të nga shpjegojnë të kajtë. Hey, so komi, o mi ajë që gori dhe se domi, svojnë, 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 svojnë e qku, e se poni po se me e qku. Hey, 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 so komi, o mi ajë që gori dhe se domi, Kjo është Polonia që do t'visë në X-Game. Ta lakojnë Sonin. E pas ke mësuar këngën. E ka mësuar këngën. I mësove fjallë që do thotë. Në fakt, me Ajsa më ka shpjeguar Roxana, duat ju prezentëm me të tuar në shembrën e sotë. Sa më shere ke djelë, që ndro aty në mes, ta aty. Jo vetëm që mësova fjallën, po paka shumë tekstin, pjesën e refrenin. Se të pashë për endirë. E dhe të shpendova, kur të pashë hyre ashtu sot në e djelë, thash, po pse vetëm Sonit do vi bombi, thash, i thash Roxanës, do futemi dhe ne duke kënduar fuqishëm. Dhe për më tepër, kjo është një këngë tipike e dasmave polake. Shumë e bukur. Shtu që... Për kuriozitet, do shta të gjithju do pyesni, Roxana qëfar bën këtu? Unë do doja që ajo të nga bënte një prezentim të vetës saj, dhe Roxana është polake. Po, unë jam polake, por kam 9 vjetë që jetoj në Vlorë, jam martuar me një vlonjat. Me një vlonjat! Vipu në pasë të nga Vlorë, në të kam një. Ti pyre si bas, ti pyre si bas. Ore, kusës nga Vlora, kusës nga Vlora? Gjithë. Unë tani po, polake jam, po kam 9 vjetë që jam motër gjani nga Vlora. Motër gjani nga Vlora. Motër gjani nga Vlora. Mirë duat të të njësë pak, cili ishte impakti ju t'i parë me Shqiprinë? Unë jam dashuruar direkt në Shqiprinë, detim rekulushëm, në qeli boqel, me ushqim shumë i shishëm. Unë jam dashuruar ka që shumë zemra ime dhe jetë këtu, esh këtu dhe jam shumë e lumë të rështu. Bravo, bravo. Ja, vetëm kjo. Por, është shumë e rëndësishme që të përmëndim, sepse është martuar me një djalë vlonjat, po kur janë njohur në Itali dhe historia e tyre është kaq interesante sepse kanë qënë spontan maksimum. Po, është, si thonjë ju, është kruar nga Zoti, sepse unë kam lënë një takim me shoqen time në Itali dhe shoqa ka vonuar një orë. Dhe fale e kësaj voneses, kam njohur bashkëshortim që me ka folur thjesht në mes e rrugës. Me sa qau këmës taj, unë kam vërë qikë. Zonjë, si thash me falës, kam qef të flasë tani. Kam takuar pas taj shoqen time dhe nga ana tjetër e qytetit në një lokal prap kam takuar bashkëshortim. Se vlonjati po të ngjitë. Të shqitet më, ja. Roxana, Roxana son, është një personaj shumë i rëndësishëm,
dhe ne na vjen mirë që e kemi sot këtu, sepse ajo është një promotore kryesore e Shqipërisë. Madje Roxana këtu ka dhe një blog të sajnë dhe e bën për të promovuar Shqipërinë, po në Poloni. Interesante. Dhe ka një numër të madh klikimesh dhe është shumë e dashuruar me bukuritë shqiptare. Ne kemi edhe në fakt edhe shumë turistë polak që vijnë. Është vërtet. Po, faktikisht unë isha e lodhur nga mitat, nga gjërat jo të vërteta që qarkullonin për Shqipëri dhe vendosa para një viti gjysmë që do përshkruaj këtë vend shumë i bukur. Dhe blogu ka patur shumë sukses, brenda një vit ka 600,000 klikimet. Nga Polonia. Nga Polonia. Nga Polonia. Si quhet blogu? Albania po polsku, do të thotë Shqipëria në polonisht. Shqipëria në polonisht, po, Albania po polsku. Shqipëria në gjuhët e kuptushëm për polakët. Pra ka qenë një panair ku na ka përfaqësuar densisht panair ndërkombëtar në Poloni dhe kjo ka përfaqësuar Shqipërinë, nuk ka përfaqësuar. Çfarë kanë polakët me shqiptarët të përbashkët? Roxana. Jemi dhe popujt shumë të ndryshme, shumë. Ju jeni shumë nxehtë, shumë pasionat. A ta marrë pak polakën time, unë nga ana ime, se e pashë që po më rinë të kështu anash. Ja, jemi vajzat shumë seksi. Pashë do një anë. Ja, ja. Edhe gocët polakë, edhe gocët polakë. Ishe mirë atë. Alesja, ne kemi shumë. E duam. Por, ne që kemi bërë për të na prezentuar sigurisht Polonin, duke qenë se ne sjellim gjitha kulturat këtu posaçërisht, menduam që t'i servirnim një panajir polak në studion e Ediell. Ku e kemi panajirin? Do kishim mundësin edhe të shkëmbenim disa informacione, të na shpjegonte çfarë ka të veçantë. Dhe Soni kam shumë dëshirë që ti të jesh pjesë e panajirit. Ejani, afroni këtë çuna. Nëse mund të afroheni pak më këtej. Eja, zhvendosim edhe ne këtej nga kjo anë. Dhe me këtë rast bëjmë edhe një prezantim dhe Roxana na tregon se çfarë është e veçantë nga Polonia. Soni, ti ke qenë ndonjëherë në Poloni? Jo, asnjëherë në vlla, po dhe ka bën incoming të polakëve këtu, pasi është në turizëm, më ka folur shpesh. Dhe tash jam edhe kurioze. Por je apasionuar. Meqense nuk më ka marrë, meqense s'më ka marrë asnjëherë. Je apasionuar pas gjuhës tuaja. Absolutisht, kam mbaruar universitetin e gjuhëve tuaja, por nuk polonisën. Çfarë do të mësojmë ne? Atëherë do fillojmë nga fjala kryesore Dzień dobry, do të thotë mirëdita. Mirëdita. Pastaj një fjala e dytë shumë e rëndësishme në Poloni, që është gëzuar, na zdrowie. Na zdrowie. Okej. Dhe votken është votka shumë tipike polake, më një nëse shikoni brënda ka një co bar që vjen nga një pëll i egrë në Poloni, ku ndodhen dhe këtë kafshet bizon, është vëndi shumë i veçantë. Kjo është vetëm në Poloni, Roxana? Vetëm në Poloni. Okay. Dhe ne polakët themi që nuk kemi gjak në trup. Ne na qarkullon votka. Okej. Është edhe ftohtë? Tjetër, qëfar kemi këtu? Po, pastaj, këtu kemi një loj djatë shumë i veçantë, është djatë dele i të mosur, që hajtë në këtë reqelë frutatë. Të da provosh që gjikson? Par reqeli mund të aprovojnë, fakt se... Okej. Po, nuk e vëndë disu... Vazhën ju, vëse... Dhe, këtu kemi petullat, janë petullat... Ajde se, për ty është kjo. Për ty është për ty. Mere, rëmbi një petull. Janë petullat tradicionale, polaket e mbushura më reqel trentafili. Ne në Poloni nuk i bëjmë në shpi, i blejmë të fur buke. Po, unë për emision i kam bërë vetë dje në darë për herën e parë. Sa e mirë. Tjetër, edhe kjo ime, shumë e mirë. Shumë e veçante. Unë vinë nga qyteti që quhet Katowice, qyteti i plot me minjerat karboni. Dhe minatorët datën 4 djetor kanë festën, festashen Barbara. Dhe gjdo vit bëhet kastile për këtë festën një gotë, kjo është gotë a birë. Gotë a birës. Po bëhet gjdo vit ndryshon kjo gotë. Gjdo vit bëhet një gotë, një loj gotësh. Dhe të gjithë duhet ti me këtë gotë. Po, gjithë minatorët këtë feste në festojnë këtë gotë. Të cilat viteve kanë qënë këto paka shumë? Kjo është nga 2010. Kjo është gota e 2010-ës? Po, kjo është 2009-ës. A, interesante. Qa kemi gjëra tjera interesante këtu se shof flamur, një kapele? Po, kapele dhe kemi dë veshje tradicionale. Unë s'kisha veshje vetë, kam vetë në varëse që është më dizenjo tradicionale, si dhe kjo shamia është shumë tradicionale. Po doja të thosha dhe një gjë tjetër. Që? Kjo është logo e blogut tim. A, kjo është. Dhe besoj, është shumë e bukur, sepse kam bashkuar dhe tonë. Bravo!
Flamurin shqiptar me flamurin polak. Po, sepse dhe ne kemi një shqiptojnë dhe doja të bashkoja shumë dhe kombe. Na knaqe je e mrekullueshme. Jo vetëm që është e mrekullueshme. Kjo çash. Por tek litari do të dalim në fund. Për para se të shkojmë tek litari, unë kam shumë dëshirë nëse Soni e vendosë të shkojnë Poloni, qëfar do t'i sugjerosh ti Sonit? Qëfar të vizitoj, ku të shkojnë? Unë të sugjeroj Krakov, që është qyteti më i vizituar në Poloni. Kam dëgjuar. Po, qyteti 1000 vjeçar, shumë i bukur. Afër Krakovës është dhe një minjer, shumë e veçantë, minjer Kripes nga shekulli 13. Që vizitohet, është dhe një anekdotë gjithë kur futen poshtoke, 200-300 metra poshtoke, lepin muret, lepin gjithë gjithë, gjithë është bërë me krip, është një gjë shumë. Krakova është për të vizituar, tani, kjo na e iqë kuriozitetin. Ajo do ja u iqë kuriozitetin pak më vonë, se kemi dhe ditre gjëra speciale për të mbyllur, Manush. Për të kaluar tek pjesa tjetër. Jo, nuk po duron dot Manushi se i shkon mendja tek litari. Litari është për sfidën që do të kemi pastaj. Tjetër një element i veçantë është janë Pashkët, sot është festa e Pashkëve. Ata kanë një ritual të çuditshëm, por shumë të këndshëm edhe gazmor kur ti jesh në ekran. Po. Është një ritual që vjen nga para shumë vitet në fshatrat, ishte një traditë që çunat beqar hidhnin ujë mbi vajzat. Dhe vajza që ditën e dytë e Pashkës nuk ishte e lagur, nuk martoheshe. Nuk martoheshe. Tani, stop, prit. Tani, ma shpjegoj që tani si ta odhi Blonjati ujtin ty. Ajde shpet dhe të rego si ta odhi Blonjati. Apo të odhi trut e gomarit, se në shqipë. Me hodhi mua në detë direkt. E hodhi në detë, edhe e mori me vete. Tani, për të mbyllur për sotë, se u bëm kërcyje me, këndua me, qëfar nuk bëm, ne kemi edhe Roksana ne kemi të fiksuar dhe sidomos polakët në basë sporteve ekstreme. Tani, ne duke patur, unë isha duke menduar, thash tani Roksana, polake, me gjithë se na është martuar me shqiptarë, dhe da vendosim një sfid Poloni-Shqipëri, se nuk ka se si të ndodhë ndryshe. Dhe vajzë në tonë sfidave ne kemi Angelin. Shumë mirë. Ta staftonim edhe Angelin. Eja, Pyse se takova. Si jeni? Të prezentoj me Roksanën, armiken tënde nga Polonia. Roksana, erdi nga Polonia, gjete burë në lorë. Gjete burë në lorë. Kjo ka la pjata, ka gatuar, qas ka mdo. Edhe ne prandaj e nisëm e dasëm, sa më poqonim dhe një shqiptare në Polonin, ndo është ajde fatë. Si ishte kjo ujtë, zësë kuptova. Po të lagën me kovë, e gje burin direkt. Me thërë, ja, prit. Me kovë me ujë, jo matë. Tani, litari është shumë i thjeshtë, e ja vendosemi do ndajemi në një sfidë. Ta e që tavolinë, na duhet tavolinë, ta lësit televizit. Roksana paska të më pregatitur, papaka. Të ru takë shangrë një petë, unë së më karo sheqerë. Kape shpej tavolinën, tavolinën, realisht pejtësura. Tavolinën se kemi sfidën e mrekullueshme. Sfida e mrekullueshme. Ja ku është, dy gjo, hajde ku. Shumë e mrekullueshme. Enjo, hajde shpejt e shpikon një s'kemi ko. Shpejt se bëgjini, jo, jam zemë, jam regu. Atë që nga bërë e vetëm për ekran, s'tale. Tani, si është puna, si funksionat. Ti e në kryen. Dua... Angel, dil tu. Soni, me cilën ando jesh? Pondimoj Roksanë. Pondimoj polakën. A shua, Soni? Bravo. Tani, dua një Vlonjat që ti bashkan gjithet grupit shqiptarën. Eja, qunë. Eja. Qunë, me, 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 E para punës jërë, e në të skjera nuk është asë që gjatë, se ka ishë këpucët dhe që ka njësoj sa një. E dyta, një burë polak për Angel, dhe treta, shojmë se që në asë sidhë fyrë Alba Bonari nga Spitali Amerikanë të gjërë dhe interesante. Falenderit për Roksanë! Falenderit për Flor Gjinë, falenderit shumë! Isim me këllurësëm!